Sa bukur jemi rikthyer në program me shumë ngjyra të bukura, të freskëta mbi gjitha, meqense fokusuam me kamerën tonë ngjyrat le të themi të detit, edhe do na I ka sjell në program për të zbukuruar dhe për të treguar më shumë rreth artit të saj, një artiste e re, Kristina Rexhaj, që është arkitekte dhe piktore, është autorja e gjithë këtyre gjërave të bukura që na kanë mbushur studion. Sa keq ju që po na ndiqni nga radioja, megjithatë në YouTube gjeni emisionin ton për të kuptuar më shumë se çfarë pikturon Kristina, me çfarë mjetesh dhe ku me gjitha pikturon Kristina. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes Kristin. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësia jon të të kishim në studio për të mësuar që ti me profesioni arkitekte, megjithatë e apasionon shumë pas pikturës, shfrytëzon talentin tënd për të transformuar, le të themi, objekte ndryshme për t'i mbuluar në një sens me ngjyrën dhe për t'i dekoruar më saktë. Për t'i dekoruar, por rezultati është t'i japësh jetë objekteve ndryshme. Do na thuash pak tani, ti ke pas punuar me bojra të thjeshta, bojra artistike si quhen, pastaj zbulove që, meqense nuk ishte shumë rezistente ndaj ujit, zbulove rezinën. Rezina ishte që është një dashuri më vetë e gjithë arkitektëve duket kohë të fundit. Është e vërtet, aq më tepër për artistë në gjithë botën që kanë filluar ta përdorin. Është një mjet, një mënyrë e re për të krijuar art. Shumë veta nuk e dinë se si krijohet, se si punohet me rezinë. Në fakt nuk përdoren as penela, as mjete të tjera që mos dil jashtë kësaj studioje, ne nuk e dimë se si punohet me rezinë dhe sigurisht që gjithçka na kuriozoi, po si rri ti në kontakt me rezinën, si e zbulove rezinën? Në fakt është një rrugëtim I gjatë, ai deri aty ku unë zbulova rezinën. Në fakt çdo gjë ka ardhur shumë spontanisht edhe me shumë pasion. Do të thënë pa pasion nuk mund të vazhdonte kjo gjë me kaq intensitet sa çka vazhduar një vit e gjysmë nga momenti që un kam zbuluar rezinën. Dhe pastaj vendose që disa sende krejtësisht normale, siç mund të themi një pjatë për antipasta që është ky druri I ullirit I punuar me gur, me varak, nuk e di. Ti shndrosh në arte për shtëpinë, se janë sende që, me thënë, unë nuk e di, a do të guxoja të vija diçka këtu sipër, po do ta mbaja si dekorim, kjo është sigurt. Se ti zgatuan ndonjëherë, kështu që. Jo, një sallame presë për ta vendosur. Një djathtë, një sallam. Një djathtë, një sallam, një gotë, ver mbaroj. Meqense edhe verën kemi edhe një mbajtse aty. Ku është mbajtësia e verës? Kjo është një mbajtse vere, në anësore është një mbajtse që është vetë mbajtsen më saktë. Vendoset shishja e verës në qendër dhe nga dy anët vendosen gotat e verës. Sa bukur. Kështu që mund të bëhet edhe një set interesant me mbajtsen. Sa kohë të merr ty ky pasion? I dedikon gjithë ditën tënde, domethënë gjithçka ku je përqendruar? Në fakt çdo gjë nisi para një vit e gjysmë. Unë për një vit kam punuar si arkitekte në një firmë, që s'po ja përmendim emrin. S'ka gjë. Edhe e kuptova që nuk isha ai tipi që mund të punonte 9-5 ose 8-4 siç janë këto orare zyrtare, dhe thash duhet bëj diçka më shumë. Për shembull, ke pikturuar natën ti, meqense je kështu pa orare. Qëllon që të kap frymëzimin mes natës, çohesh? Është e vërtet, do me thonë edhe orët e vona të natës mua më gjej në studio, do me thonë nuk jam shumë tipi I mëngjesit, edhe sot është një sakrificë më vete. E dëgjojmë shpesh këtë, po frymëzimi të vjen në çdo moment. Mund të më vi frymëzimi edhe mos të punoj, po të mbaj shënime për diçka edhe ditën tjetër të vete direkt. Në çdo gjë ti realizon, cilat janë deri tani porositë më të shpeshta? Domethënë çfarë kërkohet më shumë që ti të pikturosh edhe? Në fakt kohët e fundit, siç e shohim edhe në ekran, tavolinat janë pëlqyer shumë, sidomos edhe nga kolegët e mi arkitektë, I kanë preferuar shumë në ambientet e tyre, jo vetëm nga që janë të stilizuara, domethënë ti mund t'i bësh të personalizuara, po. Për klientët edhe në bazë të ambientit të arredimit, jo vetëm për ambiente shtëpie, por edhe për ambiente tjera siç janë lokale, hotele, kohët e fundit kanë bashkëpunuar shumë. Meqense jemi tek bashkëpunimet, por edhe mbi gjitha tek të ofruarit të gjithë talentit tënd dhe produkteve në një sens tua tek publiku, nëpërmjet hapjes një ekspozite, cilën ti e ke hapur dhe kuptove se si mund të presi publiku një ekspozitë të pazakontë. Edhe jo fort të zakonshme siç jemi mësuar që thjesht shkojmë në një galeri, shohim një ekspozitë me piktura, diskutojmë mbi penelatat aty këtu, por si e priti publiku ekspozitën tënde me këto objekte të më pëlqen të them që u jep jetë, edhe I rrihet zonë, le të themi. Pasi ndoshta mund ta kenë humbur funksionin e tyre të parë.
Në fakt, ekspozita ime e parë ka qenë para 2 vitesh, ajo ishte me piktura abstrakte. Unë jam duke punuar për një ekspozitë të dytë, e cila do jetë ekskluzivisht vetëm me produkte me rezinë. Kryesisht jam fokusuar tek pjesa e dizajnit të detit, të motivet të detit, të cilat janë frymëzuar shumë edhe nga riviera shqiptare që e kemi të mrekullueshme, edhe shumë prej punimeve do krijohen me instalacione edhe me mix media, siç e kemi edhe një punim këtu në studio. Që i pasorit. Po. Që ka gurët. Po, ka gurët të cilët përfaqësojnë shkëmbinjt ose ishuj të vegjël. Po duket kaq e vështirë që të realizosh të gjithë ngjyrat natyrale të detit, të jugut, të rërës, së shkumës, së dallgëve nëpërmjet rezinës. Në fakt është krejt e kundërta, është akoma më e thjeshtë në kuptimin jo nga ana teknike, por rezina ta ofron këtë mundësi që ti mund të punosh edhe me shtresa. Domethënë, nuk ke kufizuar të krijosh vetëm një shtresë, ti mund të punosh, të ripunosh edhe të krijosh ato efektet e thellësisë së ujit edhe të ngjyrave të ujit. Edhe duket shumë reale. Domethënë, kjo është Ndërkohë, e ti që po mendoj se bëhet fjalë përveç se bluja është aq blu dhe aq e bukur, dhe e bukur është aq e bukur. Më vjen ndonjëherë të zhytem duke qenë se mezi po presim verën. Por, nëse ti do bëje me rezinë e detin Adriatik të Durrësit, për shembull, çfarë ngjyre do përdore për përfaqësuar amoniakun? Atje. Nuk do ishte kaq blu, duhet të thënë, duhet përdorje ndonjë. Po, nuancat e blus që unë përdor. Nëse për ti ndërgjegjësuar njerëzit që nëse duan të shohin vepra artistike kaq të bukura dhe kaq blu për shkak të jugut, duhet edhe ta mirëmbajnë. S'ka tjetër. Por nëse i kthem dhe një herë momentit kur këto materiale le të themi ti i përdor edhe për sende të cilat përdoren në gatim, në kuzhinë, në servirje. Natyrshëm na lind pyetja, a mos rezina është edhe dëmshme deri diku se ushqimi me rezinën për të hequr këtë merakun. Në fakt, rezina që unë përdor është krejtësisht ekologjike, ajo problemin më të madh e ka vetëm në momentin që unë e përdor, sepse mund të vihet në kontakt me nxehtësinë, edhe normalisht është toksike. Unë normalisht kam marr masat e mia mbrojtëse që mos më ndikojë edhe në shëndetin tim të sistemit të aspirimit, por në momentin që ajo thahet brenda 24 orëve, ajo nuk krijon asnjë lloj problemi, mund të shërbehet sipër edhe është nga produktet më ekologjike që mund të përdoren, sepse përdoret edhe nëpër qendra të dentistëve, që është një nga ambientet që duhet sterile, as ka diskutim. Ndërkohë Isli është entuziast për shkak zbulimit të tij me tabakan. Sepse kur ori të fejohet dhe të ndrojë nishanet, mund të qirasi të ftuarit dhe t'i vë kafe te kjo tabakaja këtu. Ori nuk do fejohet dhe nuk do ndrojë nishanet. Si vajzë me traditë që është, çfarë do ndrosh? Asgjë. Ndrojmë punë. Se shpirt të vetat. Tabaka mund ta përdori edhe për të mbajt ato kur të vish ti Isli, do të nxjerr lëngun e mollës kur të vish ti. Koçifozën do nxjerrësh. Kristina, të falenderojmë shumë që ishe në program edhe i dha mundësi gjithë ndjekësve tan, dëgjuesve dhe shikuesve të njihen më shumë. Të 2 orat janë për ju, dhurat. Një për ty, një për Islin, i kam bërë dje me shumë dashuri për 2. Ajo është për ty. Po sigurisht e leu wake-upit orën. Jo, s'kaq. Apo e ke për autoren atë dhuratën. Kristina, falenderojmë shumë. Shumë faleminderit juve. Kënaqësi edhe sa më shumë suksese, sa më shumë ekspozita interesante si këto. Faleminderit, faleminderit Kristina. Te unë në studio. Ne rikthehemi vetëm pas pak, Ori më vodhi orën. Ta vova. Ishte seloso. Lele Pons. Ishte seloso. Unë mahnita nga fustani me thënë drejtën I Leles. Nuk më intereson dhe shumë emri këngës, se Seloso e mbajnë më të gjithë janë këto këngët e Si mund ta thrisja, mund ta thrisja o Lele? O lele. Mirë, ndërkohë do t'i japim pak vëmendje tani atyre lajmeve pikante që kanë qarkulluar gjatë ditës së djeshme në portalet e huaja dhe do të shohim të parën ku janë pothuajse 100 studentë në Universitetin e Oksfordit që kanë kërkuar që të ndryshohet zyrtarisht gjinia e tyre në regjistrimet zyrtare. Vetëm midis viteve 2016 dhe 2018 zyrtarisht janë identifikuar rreth 89 raste transgjinore, por mund të jenë edhe më shumë se sa kaq dhe nuk duan të identifikohen. Po ashtu, edhe në 24 universitete të tjera
Ka pasur disa raste të cilat kanë tentuar që të vetë vriten për shkak të prirjeve të tyre seksuale. Gjatë 3 viteve të fundit, jo pak prej tyre kanë kërkuar edhe ndihmë tek psikologu për shkak të gjendjes së rënduar. Pothuajse gjysma e këtyre studentëve, rreth 29 persona, ishin në Universitetin e Warwick. Në vend të dytë ishte Universiteti i Bristolit me 37 studentë dhe më pas ai i New Yorkut me 10 raste të tilla. Sipas një studimi amerikan, më shumë se 30% e adoleshentëve transgjinor kanë tentuar që të bëjnë vetvrasje për shkak të frikës së reagimit të tjerëve. Dhe nisur pikërisht nga këto shifra është kërkuar edhe ky ndryshim zyrtar dhe ligjor në regjistrimet e tyre në regjistrat zyrtar në shkollë. Okej, gjithashtu i bashkangjitemi këtij informacioni me një tjetër i cili ka patur një mbulim nga Daily Mail ditën e djeshme, edhe do donim shumë ta sillim program për një gest humanitar nga një adoleshente nga Britania e Madhe, e cila krahun e saj të madh dhe dyja këmbët i ka patur proteza për shkak të meningjitit, edhe për shkak të një amputimi trafisht që ju është bërë kur ishte vetëm 2 vjeç e gjysmë, edhe u prek nga smundja e rëndë, edhe ajo ka vendosur t'i dhurojë për fëmijët në nevojë në Afrikë të gjitha protezat që ka përdorur ndër vite. Quhet Olivia, është 15 vjeçë tani. Familja e saj kërkoi fonde në mënyrë që ajo vit pas vitit kishte proteza të reja, në fakt teksa trupi i saj rrite për shkak se u prek nga smundja e rëndë në një moshë fare të re. Tani ajo përdor vetëm një palë tilla dhe një palë tjetër mban rezervë, është mësuar që lëviz me gjymtyrët artificial edhe të përshtatet si gjithë moshatarët e saj për fat mirë, për të ngarë biçikletën edhe të luaj edhe në violin madje. Olivia tregon për Daily Mail se 25 këmbë proteza që ka përdorur ndër vitet ja për bamirësi dhe në të ardhmen donte shumë në fakt që të takonte ndonjë prej fëmijëve të cilët kanë mbajtur protezat e saj, edhe në ditë vështirësish, edhe në kohë të vështira, realisht vështira siç vajza Olivia mund të ketë kaluar dhe siç një pjesë e mirë për fatkeqje fëmijëve, por edhe njerëzve në gjithë botën mund të kalojnë. Është mirë kur ka momente solidarizimi edhe bëhen publike jo vetëm informacione për ndryshimin e hundës, zmadhimin e gjoksit apo shtimin e të pasmeve, të cilën me vëmendje të informacione edhe të tilla ngjarje. Apo asaj se çfarë ndodh në të muajt e shtatzanisë të çdo ferme në botë, domethënë se janë informacione që i dinë gjithë dhe nuk bën një diferencë të madhe përgjithsisht. Mirë, do dëgjojmë pak muzikë, është Mike dhe Butrint i Meri që vin tani me sa gjuna. Sa më shumë koha kalon aq më e bukur bëhet, ishte Nars Barkley me Crazy. Rikthehemi në program tani për t'ju futur në një atmosferë të tillë. Shqipëri 1997, një imazh video rënqethës i vjetruar shfaqi çdo natë Julianit si një makth duke zgjuar nga gjumi gati çdo natë. Pas gati 20 vjetësh nga vrasja e gruas së tij Angelinës, Juliani kthehet në Shqipëri, i vendosur të hetojë mbi vdekjen e saj mes një deti regjistrimesh të pabesueshme, dosjesh policore dhe vizionesh të botës së përtejme. Tani kjo që sapo ju tham është një pjesë e subjektit nga Zgjimi i Enver Simakut. Në anglisht The Invocation of Enver Simakut, produksioni i parë spanjoll në histori xhiruar në Shqipëri. Është një film thriller i regjisorit spanjoll Marco Lledó, në të cilin interpretojnë emra të mëdhenj të kinematografisë shqiptare, duke përmendur Tinga Kurtin, Margarita Xhepun, Lulzim Guhellin, Viktor Zhustin, Pirro Milkani, Nema Andren, Lert Vasilin dhe aktorin spanjoll Julien Blasque, i cili rrëfen hetimin e një gazetari, gruaja e cilit është vrarë përpara 20 vjetësh. Në vitin 97 kthehet në Shqipëri për të hetuar për këtë vdekjen misterioze mes një morie regjistrimesh të pabesueshme, dosje policore siç tham, edhe vizione të botës së përtejme. Imagjinoni pak këtë film thriller psikologjik të shfaqur në kinema edhe gati për t'u servirur publikut shqiptar. Në këtë film regjisori që është Marco Lledó na fton për t'u bërë njësh me thrillin, me misterin, me historinë edhe gjithçka që le të themi mbështjell gjithë këtë subjekt që sapo ju prezantuam. Edhe diskutojmë në program me regjisorin e filmit Marco Lledó, siç e tham, i cili ka mbritur në studio së bashku me Pirro Milkani, që është regjisor edhe në këtë produksion i kthehet pas shumë kohësh aktrimit. Mirëmëngjes, mirë se vini. Buenos dias Marco. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gracias. Zgjodhe pikërisht Shqipërinë që të ishte në sfond të subjektit të ngjarjeve për shkak të udhëtimit të babait tënd në Shqipërinë komunisteve të 87-s, por nuk e di çfarë të bëri kaq kurioz në këtë rrëfim të babait tënd sa që vendose të vije dhe ta realizoje më pas filmin.
Pues efectivamente mi relación empieza por el viaje de mi padre. Me Shqipërinë ka nisur ashtu si shtatju në udhëtimin e babait tim në Shqipëri. Gjithmonë më ka lënë përshtypje pasioni me cilin ai tregonte gjëra për Shqipërinë. Unë jam rritur me këto përjetimet e tij, me gjithçka që ai më tregonte për historitë e tij, për anekdotat e tij në Shqipëri. Që gjithmonë pata menduar se kishte një material dramatik shumë interesant për të treguar për Shqipërinë. Kra kam pasur një lidhje shumë të fortë me Shqipërinë. Bëhet fjalë për kujtime të treguara Markos për një Shqipëri të vitit 1978, por e vendosur më pas në 1997-ën. E ti, Marko, e di shumë mirë që për ne është vit goxha i brisht, le të themi kështu, në mënyrë metaforike, sepse kemi kujtime të rishta nga ai vit. Pse pikërisht 97-a? Realmente la trama arranca en el 78 con Pikërisht siç thatë ju, subjekti fillon nga vitet 78. Është një ngjarje që duke parë filmin gjithçka do të kuptohet. Por viti 97 për mua natyrisht ka qenë një periudhë shumë delikate për ju në Shqipëri, por për mua ishte më e thjeshtë që ta vendosja historinë, pra një histori, ta vendosja historinë pikërisht në këto vite, në vitin 97 dhe jo në 98, po themi, për të folur edhe nga këndvështrimi i produksionit. Për më tepër që viti 78 që ka qenë viti që ka jetuar i madh në Shqipëri ka qenë pak më delikate për u trajtuar, kështu që doja diçka pak më abstrakt ose pak më ndryshe. Dhe me të gjithë aktorët që luajnë në film, Pirro Milkani, pas sa vitesh i kthehesh aktrimit, edhe pse nuk e dija e mbaj më sakt, po duket sikur të gjitha rolet e tua si aktor kanë qenë në produksione të huaja. Jo, është e vërtet, edhe është me të vërtet koincidencë, sepse as që më shkonte në mendje. Marko është një djalë i studiuar për kinema, që për arsye specifike u lidh me Shqipërinë. Po ky kineast i ri që vinte me baban jo një herë, po disa herë në Shqipëri mbas viteve 90, u lidh për një koincidencë me festivalin e filmit në Pogradec. Rinte aty disa ditë dhe kishte mundësi të njifte personalisht aktorët që merrnin pjesë, sepse në Pogradec zakonisht janë të ftuar ajka e kinastëve shqiptar, Margarita Xhepa, Tinka Kurti, Reshat Arbana, e të tjerë nuk mungojnë aty. Dhe duket në mendjen e Markos u përvijua një projekt. Po pse ky projekt? Mendoj se jo vetëm se është kineast, po Marko vjen nga një vend që e njeh shumë mirë kadaren. Unë mund t'ju them që në Spanjë një qytetar spanjoll, një lexues i rregullt mund të lexojë 32 vepra të kadares. Pra është nuk e di mbas kujt, mbas Francës, Spanja është vendi i dytë që ka mundësi informimi. Pastaj vjen Prirja. Filmi i parë shënon në jetën e një kineasti prirjen artistike profesionale që ka hy. Duket Markos i pëlqejnë thrillerat misterioz për të rëmuar më shumë në psikologjinë e njerëzve. Dhe gjatë këtyre kohëve ai mendonte dhe përcaktonte rolet. E sigurisht unë e kam njohur Markon në Pogradec, jo vetëm një herë, dy herë, po dhe në Tiranë. Marko kishte shumë ndroje që të më merrte mua në rol, kështu që futi mik. Futi Elsa. E kuptoj si funksionon në Shqipëri, Marko, sa erdhi. E kupton që këtu me mik mund të funksionojë. Me shumë ndroje mund të pranoj. Ma shpjeguan, është një rol i vogël, jam i vetmi nga aktorët shqiptarë që nuk shkova në Spanjë. Po kam xhiruar në Butrind dhe në Sarand filmin, kurse të gjithë të tjerët, Margarita, Laerti, Viktori, Tinka, i kanë xhiruar interieret në Spanjë, të rregulluara në mënyrë të tillë që duket sikur është në Shqipëri, po le të themi që nuk është fjala vetëm për një ndodhi shqiptare, sesa për një ndodhi universale, për filma të stilit ku diun të atyre regjisorëve që
përpiqen të bëjnë filma misterios dhe thrillera për të ngjallur kurreshin e Kishte diçka te teknika e Marcos që të tërhoqi edhe të bëri veçmas që të përfshiheshe në këtë film? Natyrisht Marko nuk ishte Gianni Ameliot, i cilin e njihsha shumë mirë dhe kishte një karrierë artistike. Dinja që Marko ishte i komunikueshëm, i kuptueshëm, dinja që Marko ishte serioz, dinja që nuk kishte përvojë të madhe, ka qiruar në një film dokumentar. Ky është prodhimi i tij i parë kinematografik, i cili është në një farë mënyrë një aventurë sepse aventurë financiare. Dhe për të realizuar një film duhen shumë para. Kam përshtypjen që në këtë projekt pati ndihmën edhe të familjes dhe të babait dhe të disa miqve të tjerë për të grumbulluar një buxhet dhe për të bërë një film me parametra profesional, me kamerë profesional, me montazh profesional, me aktor shumë të mirë, por është provë madhe që i ka hapur Marcos perspektivën se Marko tashmë është pjesa e grupit tonë të Pogradecit, e Imja, e Fatos Baxhakut, e No Milkanit e të tjerëve dhe ne dim se çfarë bën Marko. Absolutisht, për pak Markon do e çojmë në Pogradec për t'i dhënë pasaportizimin atje. Natyrisht me këtë lloj lidhje të veçantë që Marko ka me filmin e ardhshëm Marko do bëhet qytetar nderi i Pogradecit. Absolutisht. Dhe projekti i tij është po ashtu me sa e kam pyetur diun ka 3 projekte, po më mirë. Do i diskutojmë më vonë. Tani pyetje për Markon për të kuptuar më shumë sepse ti Marko kam përshtypjen e ke bërë këtë studimin e tregut që ne i quajmë, e shohim edhe në biznes, po funksionon edhe në art. Trilleri është një zhanër edhe regjisor Pirro ma konfirmon shumë i palëvruar tek ne. Edhe janë bërë siç e përmendët edhe ju disa përçapje, po që nuk kanë rezultuar për shkak se zgjere. Është thriller klasik, edhe e ke realizuar pak me një lloj mirakulli dhe sikreti që si do ecin me një publik i cili në gjuhën shqipe nuk është mësuar të shohë një film të tillë. La verdad es que es una película que toca muchos Në të vërtetë është një film që prek pak të gjitha zhanret. Premisa natyrisht ka qenë që të ishte një film thriller, një film me ngjyra terrori psikologjik. Por për shkak të mënyrës se si unë e shoh kineman, dhe ato që kam parë apo influencat që kam pasur, e kam drejtuar rreth një projekti pak më personal. Pjesa e parë e filmit është pak një dokumentar dram, ka intervista të përfshira, pastaj përfundon në një formë më klasike, por nuk do ta përqendroja vetëm në një zhanër që është thrilleri. Prek shumë linja, linja të ndryshme, shumë zhanre të ndryshme. Dram dokumentar, Dokudrama na pëlqen dhe ne dokudrama si term. Ama ka një histori reale në cilën është bazuar e gjithë historia e filmit, i gjithë subjekti, ka marrë spuntun nga një ngjarje që ka ndodhur. Claro, sí, lo real es el contexto histórico. Pjesa e vërtetë dhe reale është konteksti historik. Si ai i vitit 97, më fal, 78 me ndërprerjen e marrëdhënieve me të Shqipërisë me Kinën dhe pastaj rikthim në vitin 97 me të gjitha protestat që pati në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Kjo është një bazë historike që më duke shumë e mirë dhe shumë e rëndësishme për tu përcjell në film, dhe që duhet të trajtohet me shumë respekt, së pari sepse unë jam i huaj dhe nuk mund të vi këtu t'ju shpjegoj historinë tuaj askujt. Por edhe sepse mes të tjerash historia mua më pëlqen shumë dhe më duket diçka shumë interesante për t'ju përqasur dhe për t'ju ofruar historisë së një vendi me të cilin kam një afeksion të veçantë. Si ishte bashkëpunimi dhe si e vlerëson ti bashkëpunimin me aktorët shqiptar? Që kujtojmë se në film interpretojnë Tinka Kurti, Margarita Xhepa, Lulzim Guzheli, Viktor Zhusti, Pirro Milkani, Andrea Lart Vasili. Pues ha sido muy enriquecedora. Ka qenë një eksperiencë shumë pasuruese, siç e kam thënë në shumë raste.
puna mbi të gjitha me Pirron, me Tinkën, me Viktor Zhusin, me Margarita Xhepën. Më ka lënë shumë përshtypje mbi të gjitha metodologjia e tyre, mënyra se si e trajtonin rolin. Më bëri shumë përshtypje fakti që ato hynin në nivele detajit të makijazhit, të veshjeve, shumë më tepër se pjesë e madhe e aktorëve me të cilët unë jam ndeshur në Spanjë, që kanë një metodë pak më standarde, pak më amerikane, që lihen në dispozicion për të influencuar, por në rastin e aktorëve shqiptar më tërhoqi shumë vëmendjen se si ata ndërhyjnë në formimin e personazhit të tyre dhe fuqia interpretuese e jashtëzakonshme që kishin. Nuk ishte natyrisht eksperienca ime e parë në kinema, sepse unë kam punuar më parë në kinema dhe kam punuar me shumë aktorë dhe në departamente të produksionit dhe kam bërë dhe filma të shkurtër, po ishte era e parë që kisha një kontakt me aktorë me një eksperiencë kaq të madhe. Kam biseduar me aktorët tona me eksperiencë me Margaritën, me Tinkën, dhe në këtë rast është shumë i rëndësishëm bashkëpunimi regjisor-aktor. Ato me fjalë të shkurtra shprehen, Marko është një regjisor shumë komod, në kuptimin që të orienton, por dhe të leje dorë të lirë të interpretojë. Çka është rëndësishme shumë? Markoja sigurisht e dinte se ç'kapacitete kishte një aktore 50 vjeçare si Tinka Kurthi apo Margarita Xhep. Makar dhe më të rinjt Viktorit, të tjerë ishin me përvojë. Rëndësia e regjisorit është ti orientoj si duhet këto, ose ti harmonizoj këto aktorë në interpretimet e tyre, dhe besoj se ja ka arritur. Do të ketë para premierën filmi sot në orën 19 në kinema, dhe më pas cili është rrugëtimi i këtij filmi, cili është synimi i Markos? Pues bueno, hemos tenido ya un recorrido previo. Kemi pasur një trajektore paraprake, goxha të rëndësishme, që ka qenë shfaqja botërore në festivalin e Sitkes, në festivalin e zhanrit në kinematografisë më të rëndësishëm në botë, dhe aty kemi konkuruar në seksionin zyrtar. U prit mirë, ka patur një pritje goxha të mirë. Sot pikërisht ashtu siç thoni, sot në Tiranë me dyrë të hapura. El viernes estrenamos en salas en España. Sot pra në Tiranë dhe të premten shfaqet në sallat në Spanjë, dhe prandaj do shohim trajektorin që do të ketë nëpër sallat në Spanjë dhe në festivalet e tjera. Sa mirë kur arti bashkon edhe kinemat, jo vetëm në Shqipëri, po edhe me Spanjën. Besoj e kuptuam që kemi një lloj gjaku latin dhe ne për çudi. Edhe e vëmre këtë sa diskutojmë me miq që na vjen nga jashtë. Faleminderit shumë Marko Lledó, regjisor i filmit Zgjimi, Enver Simakut, dhe profesor Pirro Milkani, faleminderit. Le themi aktor kësaj radhe, me qenë se ritesh pas kaq shumë vite. Shumë suksese, faleminderit që ishe në programin e ne. Ne miq, buenas noches, nuk e themi. Ja. Shihemi nesër, shaka. A todos. Kalofshi mirë, ciao.